Policia rajonale e Ferizajt shumë shpesh po organizon plane operative në parandalim të kundërvajtjeve e aksidenteve. Njësoj vepruan sot ekipi i policëve të trafikut që me veturë civile dolën rrugëve të qytetit për të identifikuar këtë lloj kundërvajtje. Zyrtarët policorë cilët janë caktuar në këtë zonë, edhe siç shihet edhe veturën cilën e kemi këto mbrapa, është puna tyre është që të punojnë me veturë zyrtare, mirë po e cila është pa shenja zyrtare, është veturë civile dhe me targa civile, një që mos të identifikohet nga kundërvajtësit në komunikacion. Njëjtë po ashtu janë rroba civile dhe identifikojnë disa kundërvajtje që është pak më vështirë të identifikohen me veturë zyrtare. Këto aksione po janë të suksesshme sipas policisë, pasi jo rallë të njëjtit që shkaktojnë kundërvajtje janë edhe shkaktar të aksidenteve. Është shumë e rëndësishme puna me veturë civile dhe të zyrtarëve policorë në rroba civile, siç e theka për shkak se këta identifikojnë kundërvajtje të ndryshme, e veçanërisht disa kundërvajtje të cilat janë shkaktar permanent të aksidenteve, siç është përdorimi i telefonit gjatë ngosjes te kalimi kolonës dhe te kalimi në vit plot, pa i përjashtuar dhe kundërvojtje tjera. Policia e Ferizajt vazhdoi shumë pomban aktivitete e aksione të tilla me qëllim parandalimit të aksidenteve dhe parregullësive tjera që janë në kundërshtim me ligjen.